ai e refuzoi duke bërë një proces të njashëm primarish. Negociatat Bardhi Paloka dështuan sepse Sali Berisha nuk pranoi asgjë, sepse kërkonte jo bashkim, por imponim. Kërkonte jo fuzion, por nështrim dhe asimilim. Kulmi veprimtarisë shkatrimtare të tij ndaj Partisë Demokratike, që pas 3 marsit, pas vendimit gjykatës apelit, një vendim i mbajtur peng gjatë nga qeveria e Tiranës. E gjëja më absurde, që të shpon qartë se qëllimet e tij nuk janë për demokratët, nuk janë për shqiptarët, nuk janë për simpatizantët, por janë për të, për të krijuar një moment imponues për hallin e tij me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është refuzimi. Refuzimi nga Sali Berisha i ofertës son gjithë që kandidatët e primare të ishin kandidat të Partisë Demokratike dhe të vinit kandidonin në shtëpinë e tyre, në logore tyre. E refuzoi çdo bashkëpunim me Partinë Demokratike në këto zgjedhje, duke i quar demokratët e socialisti Ilir Meta, duke pasur vetëm një qëllim, të dëmtoj sa më shumë shanset e Partisë Demokratike në zgjedhjet e 14 majit. Bashkë me veglat e qeverisë, me Komisioni Qendror të Zgjedhjeve, e lloj-lloj pengesash, stërkëmshash që nxorrën demokratëve për të konkurruar normalisht në zgjedhje. E praja ky është Sali Berisha, që përçau Partinë Demokratike dhe e përçau në momentin kur ai nuk e kishte një instrument kundër perëndimit, me qëllimin për t'u kundërvënë politikës amerikane në Shqipëri. Partia Demokratike ka lindur si partia e parë pro-perëndimore në Shqipëri dhe ka për detyrë të jetë aleate e pa korruptuar e perëndimit Shqipëri. Të jesh aleat me perëndimin nuk mjaftojnë vetëm deklarata si ato që bën Sali Berisha, Edi Rama apo Ilir Meta, po doni ju. Të jesh me perëndimin duhet luftosh për standardet e perëndimit shoqërisë shqiptare dhe jo të flasësh si perëndimor dhe të sillesh si diktator i korruptuar. Për Partinë Demokratike këto janë zgjedhje politike. Misioni ynë, misioni Partisë Demokratike është ta shmangim perceptimin që është përndarë sot kudo në Shqipëri dhe jashtë saj, se opozita është e pashpres pasi është kapur nga dy figurat korruptuara dhe antiperëndimore.